Në shikues, jemi në kohë për të zhuar këtu në News 24, sot është ditë e hëndë, data shënon 16 shtator 2024, është dita e 259 viti, dhe në përfundim të këti viti kanë betur dhe 107 ditë tjera. Ne nisim pa umbërgo me shtypin e ditës, shojmë fillimisht titujt kryesor gazetës Panorama. Lejet e legalizimit zbardhet lista e re pronarët në 11 qytete. Hipotekimi, Agjencia Shtetërore e Kadastrës, ka përfunduar procedurat e pajisjes me leje për 570 familje në 11 qytetet vendit: Tiranë, Kamës, Vor, Berat, Durrës, Elbasan, Fier, Kuqov, Korç, Kruj, Lushnje dhe Pogradec. Gazeta Panorama boton të plot listën e përfituesve, të cilët duhet nisin procedurat për të pajisur me certifikatën e pronësisë. Kadastra fton ata që gjejnë emrin aty të tërheqin pranë zyrave rajonale përkatëse faturën e taksave që duhen paguar. Në faqen 10 dhe 11 gazetës Panorama ditës sotme, gjeni listën e re me pronarët në 11 qytete. Në ndërkohë, kur artikulli gazetës Panorama për ditën e sotme ndryshon procesi i dhënies së hapësirës së plazheve Rama, lejet për plazhet do t'i marrin vetëm hotelet, jo beach baret e restorantet. Lirimi i hapësirave për plazhet publike, çfarë parashikon reforma për turizmin? Bashkit shezllone me çmim tavan. Në faqen 5 gjeni deklarimet e plotat kryeministrit të Rama. Përmirësimi i kushteve të mësimdhënies, ministri Amanasir Liu, investimet si asnjëherë më parë. Nisja e vitit shkollor, ministria, janë hapur 25 shkolla të reja. Partizani në akuzë me dhëndrin Berisha, vendi diktature bandave. Intervista pediatria, mënyra efikase për të rritur imunitetin të të vegjlit. Në faqen 8, uzurpimi për vjetori konferences së Pezës dhe rishikimi historisë nga Romeo Gurakuqi, në faqet 14 dhe 15. Misioni top sekret dhe ushtaraku Gjerman që shpëtoi hebrejt në Shqipëri, ngjarja në 1944, humanizmi mbi muret ideologjike, një shkrim nga Filip Guraziu. Hapësira opinion, Benandoni shkruan shëmtia në faqen 17. Edison Ypi, dhëndër budolla, në faqen 16. Besim Mulaj, po në faqen 16, sfidat e politikës së jashtme europiane. Do ishin titujt kryesor gazetës Panorama për ditën e sotme. E gjeni në çdo pikë shitjet gazetave në vend. Ne do të vijmë tani me një tjetër gazetë të përditshme, me gazetën Telegraf, shohim titujt kryesor të saj. Beleri i lidhur me Mavin, si u tentua vrasja e dy deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë në Athinë. Bomba e medias greke, eurodeputeti Fredi Beleri ka lidhje me organizatën ekstremiste Elene Mavi. Në artikull është dhe fotoja e Belerit, ku ai është arrestuar nga shteti grek. Po ashtu, në shkrim përmendet edhe tentativa e vrasjes të dy politikanëve shqiptar, Vangjel Tavo dhe Anastas Angjeli, me akuzën se punojnë për interesin e Shqipërisë. Lidhjet me sulmin armatosur ndaj postës kufitare në Peshkëpi, ku mbetën të vrarë dy ushtarak dhe u plagosën tre të tjerë. Në faqet 2 dhe 3 gjeni materialin e plot. Shqiptarët në ditën ndërkombëtare të demokracisë 2024, analizë nga Frank Shkreli, ish drejtori VOAS. Klasa politike aktuale shqiptare, pozit dhe opozit për irt interesave kombëtar të shqiptarëve të angazhohet me respekt për njëri tjetrin, për një demokraci të vërtetë, në mbrojtje të vlerave të lirisë. Mos keni frikë nga e ardhmja dhe mos t'ju mbaj penge kaluara, kur është fjala për demokracinë e vërtet për të realizuar ëndrën e rilindasve të shekullit kaluar. Paralajmërimi se mungesa e demokracisë në trojet shqiptare herët ose vonë do ta çonte në prirje autoritare të qeverisjes dhe në parlamente. Demokracia nuk ka të bëjë vetëm me qeverisjen nga shumica, por edhe me mbrojtjen e pakicës. Në ndërkohë, titujt të tjerë nga gazeta Telegraf: Partia Socialiste e Tiranës mbledh asamblen, Edi Rama ndan detyrat e Veliajt, Spiro Palit dhe Manastir Liut për zgjedhjet parlamentare. Opozita shqiptare thirrje diplomatëve perëndimor, Ballkani i hapur do kapitullon te Kosovën, janë bllokuar negociatat e paqes. Akallarët e pas tre, ku vendi ju paguan nga 350.000 lekë në muaj qëran,
19 deputetëve më pasiv në seancat vendimtare për popullin. Në faqen 6. Konferenca e pezës 16 shtator 1942-2024, dosier, rëfimet e Gani Pezës, oficerit personal të Myslim Pezës. E vërteta për Mustafa Gjinishtin dhe qetën heroiket Pezës, nga letrat e dyshimta të bashkëpuntorët kundër lanç, ja si bab Myslimi u bëri prit trupave italiane të kodra e postës. Sociale, shteti gati borgjin tjetër 400 milion euro për të shlyer koncesionet. Oligarkët shqiptarët paguajnë ushqime 80% më shtrenjtë se Europa. Burgu i Lushnjës mbi 300 mijë euro dëm ekonomik nga zyrtarët. Mjekun familje recetat popullore për prostatën, qarkullimin e gjakut dhe pastrimin e mëlçis, ja si ndikon ulja e funksionit të tiroides të fëmijët, shkaqet, pasojat për kockat dhe trajtimi. Fatmir Rapaj, Shoqata Labëria dhe Gafier, ndjek me përgjegjësi kalendarin e aktiviteteve të vlerave adhetare dhe edukative. Mozaik dhe aktualitet, Shqipëria pa mjekë e infermierë, shifrat e OBSH-së alarmojnë qytetarët, pas emigrimit raporti arrin 70 për 10.000 banor. Fuat Kokallaj, lufta e Drashovicës, beteja e parë frontale e lançit dhe forcave vullnetare territoriale kundër nazistëve. Faqen 18, hapësira opinion dhe koment, hallet e fshatarit dhe huqet e kryetarit. Nga Elmi Qazimi, ndërsa Nazmi Çela shkruan shërbëtor të përjetshëm të shëndetit. Në faqen 17. Këto ishin titujt kryesor të gazetës Telegraf për ditën në sotme. Ne do të vijojmë tani me një tjetër gazetë të përditshme, me gazetën Fjala, shohim titujt kryesor saj. Shpallja non grata, pagesa e Argitës 560.000 euro për të pastruar babain. Argita Maltezi ka sponsorizuar mbrojtjen ligjore të babait saj Sali Berisha pas shpalljes së tij non grata. Ajo ka paguar qindra mijë euro për studio ligjore në Francë dhe Britani me qëllim sfidimin e vendimeve kundër sekretarit amerikan të shtetit Antony Blinken, duke ngritur kështu pikpyetje për burimin e këtyre fondeve. Berisha e ka mbajtur të fshet financuesin e mbrojtjes ligjore, ndërsa spakja ka zbardhur në dosjen voluminoze. Faqen 3, gjeni materialin e plot. Beleri, i lidhur me organizatën ekstremiste Elene Mavi, ngjarja e 2001-shit në Greqi, media Elene lëshon bombën. Fredi Beleri është i lidhur me organizatën ekstremiste Mavi, shkruan EFSIN. Artikulli përmend një ngjarje të vitit 2001 në Athinë, kur një shpërthim granate në një tavern, ku ishin pranishëm politikan shqiptar, u mor nga Mavi si përgjegjësi. Kjo ngjarje është rivlerësuar për shkak të zhvillimeve të fundit në Shqipëri, duke nxjerrë në pa hipokrizinë e trajtimit të dhunës politike nga mediat dhe politika greke. Suplementi shëndet, syri i parë i transplantuar në botë tani i përgjigjet dritës. Në ndërkohë, tituj të tjerë nga gazeta Fjala. Editorial nga Leonard Veizi, nga Peza tek Mukja, si e shkatroi politika bashkëpunimin për luftën e përbashkët kundër nazifashizmit. Intervista Jahjaga, gishti tek dhunuesit, jo viktimat e dhunës seksuale. Opinion dhe editorial, pse Scholz do paqe të shpejtë në Ukrainë. Do ishin titujt kryesor të gazetës Fjala për ditën e sotme. Ne do të vijojmë tani me një tjetër gazetë të përditshme, me gazetën Dita, shohim titujt kryesor të saj. Bomba e medias greke, si u tentua nga Mavi vrasja Evangel Tavos në Athinë. Artikulli implikon Belerin me organizatën në Fjalë. Zhvillimet e fundit në Shqipëri japin një aktualitet befasues aktit terrorist që ndodhi në Athinë. Detajet në brendësi në faqet 16 dhe 17. Kryeartikulli i gazetës Dita për ditën e sotme, detajet dhe analiza, del dosja e SPAK për Berishën. Faksimilet publikohet dosja 500 faqe prokurorisë së posaçme, skema e Berishës për privatizimin e Partizanit dhe ligjet e porositura, shteti në gjunjë dhe milionat
e eurove fitime. Sa ishte gjoba që Berishot i kanë marrë si shpenzime rishfeti në përzyret e shtetit të babait kryeministër. Tani ose duhet pranojnë që kanë gjobitur të afërmit e tyre, ose duhet pranojnë se ata paguanin shtetin e babait. Nga faqa 2 deri në faqen 5, gjeni materialin e plot. Shifrat e Instat dhe analiza mund të pleqërohet me dinjitet me pensionet që kemi, dëshmit dhe për llogaritja. ISSH miraton indeksimin 4.1% për mbi 770.000 pensionist. Ky indeksim merr vulën në mbledhjen e qeverisë javën e ardhshme. Pensionet urbane mesatare rriten me vetëm 752 lek, ruralet me 453 lek. Kulla që punon me hidrogen, simboli i kryeqytetit rrit e Egjiptit, një titull që vjen duke skanuar barkodin. Në ndërkohë tituj të tjerë. Në Brëndësi fatos tarifa sjell fjalorin e paradokseve. Nga rubrika Në Dita. Historia e Enver Hoxhës me himnin kombëtar. Mikrokredit lirohen mira llogaritë bllokuara me urdhër të prokurorisë. Si na ndikon e shkuara shëndetin ton, nga rubrika e shëndetit në faqet 20 dhe 21. Do ishin titujt kryesor të gazetës Dita për ditën e sotme. Ne do të vijojmë tani me një tjetër gazetë të përditshme, me gazetën Sot shohim titujt kryesor të saj. Berisha i pandehur për privatizimin e kompleksit Partizani, zbardhet dosja e plot 500 faqe SPAK, dëmi ndaj shtetit 4.3 milion euro. Ja si ish kryeministri vendosi në dispozicion të familjarve të ti, institucionet. U ndryshuan ligje dhe u blen poste, zbardhen të gjithë emrat VIP të implikuar, nga Edi Rama deri te ish ministrat e PD-s. SPAK zbërthen transakcionet e familjes Berisha, ja marrë bërë Maltezi dhe Argita, blen toka dhe ja shitën Fazlit me çmimin më të lartë. Ja pagesat e tyre për ish kryeministrin, gjyqin e shkëlzenit në SBA, për fondacionin e Liri Berishës këngëtar dhe këshilltar. Ja si marrja në hetim nga SPAK e Sali Berishës për aferën Partizani, pritet hap kutinë e Pandorës për politikanët e korruptuar. Juristi Romeo Kara zbërthen skandalet e non gratës dhe zbulon dosjen që pëmban dumani në zyrë. Media në Greqinë zjerë për ertë parë provat bombastike, jasi ushtarët e stërvitur nga shërbimet sekrete greke, tentuan të vrisnin Vangel Tavon dhe ish ministrin Anastas Angeli në Athin. Pjese e planeve djallëzore edhe Fredi Beleri, nga atentati me granat, derit e infiltruari si gazetar që ju futë brënda në shtëpi për ta hequr qafe. Zyrtare javë në ardhshme miratohet vendimi për rritjen me 4.1% pensioneve për mbi 790.000 të moshuar, pensionet urbane mesatare rriten me 752 lek dhe ruralet me 453 lek. Në ndërkohë, tituj të tjerë, Gjermania plas skandalin, i dërguari kancelarit Olaf Scholz si nxjerrt palarat e Edi Ramës me Ballkanin e hapur, ja pazaret antishqiptare me Aleksandr Vučićin, për të shitur Kosovën. Zbardhen detaje nga mbledhja me dyert të mbyllura e asamblesë së PS-s, ja si do të ndahen detyrat për tre drejtuesit politik të Tiranës dhe kush janë disa nga porositë që Rama la për varësitë e tij. Frederik Stamati në sistemin e muzeumeve të Shqipërisë nuk punon asnjë kimist. Urgjentisht duhet ndryshuar kjo situatë. Rapo Taho, ndeshjet e fundit kombëtares na zhgënjyen. Silvinho zbëri ndonjë gjë që të mbetet në mendje. Hapësira komenda analizë Bardhyl Ermini, politikan kujdes me pensionistët. Bardhyl Bejko, kërcënimi për blokim, aeroporte e porte, si të ishim nën pushtim, është vetëm dëshpërim. Rajon dhe bot, masat e Serbisë ndaj Kosovës, Vučić nuk e ka marrë ende dritën jeshile nga Amerika. Zbulohet pse hesht Washingtoni, gjithçka do të ndryshoj pas 5 nëntorit. Ja çfarë pret Beogradi nëse Harris fiton zgjedhjet. Toka u drodh për 9 ditë, zbulohet misteri i lëkundjeve të frikshme që ndodhur një vit më parë, ja nga çfarë u shkaktua mega tsunami, pse bota duhet përgatitet për një katastrofë të mundshme. Presidenti iranian mbërri në Moskë, SBA dhe Britania në alarm, një pakt sekret mund të nënshkruhet në Rusi.
zbardhen prapas skenat e takimit në shtëpinë e Bardh. Ja çfarë vendosën Biden dhe Starmer. Përmbysje totale në kontinentin e vjetër, Europa po shndrohet në një kështjellë. Suedia ofron 30.000 euro për emigrantët që largohen. Ja pse plani mund të bëjë revolucion. Faqen 15 gjeni materialin e plot. Këto ishin titujt kryesor të gazetës sot për ditën e sotme. Ne do të vijojmë tani me gazetën më të madhe sportive në vend, Panorama Sport. Shohim tani titujt kryesor të saj për ditën e sotme. Xhiza si dikur, Tirana dhe Elbasani ndezin superioren. Sot në orën 19 rikthehet rivaliteti mes ekipeve shkëmbi. Ndeshje trampolin para derbit. Elvis Kotori kujton vitin e titullit Bordin. Pa llogari kënaqim tifozët. Në faqet 6 dhe 7. Në ndërkohë kur artikulli i gazetës Panorama Sport për ditën e sotme. Fitore me dhunë në shtesë, Vllaznia fluturon me Balajn. Duel dramatik në Durrës, Shkodranët mundin Teutën në frymën e fundit fal golit kapitenit, që në 5 ndeshje ka shënuar 4 herë. Janë luajtur pra ditën e djeshme takimet e vlefshme për javën e 5 të Superligës. Egnatia Bylis 4-0, Teuta Vllaznia 1-2, ndërkohë që ditën e sotme do të luhen dhe 3 takimet e tjera, Laçi Partizani në orën 16, Dinamo Skënderbeu në orën 19 dhe Tirana Elbasani po në orën 19. Faqet 2 dhe 3 gjeni materialin e plot mbi takimet e superiores si dhe ndeshja kryendeshja e javës 5 Tirana Elbasani sot në orën 19. Transferta Partizani shkon në Laç, trajneri ka merak fushën. Në Rogozhin, Binde Egnatia thyen Bylisin me goleadë. Sot me Skënderbeun, Zaborgja, Dinamo ka dy ekipe, gati për triumf. Lushnja godeta Polonin feston në fjerë, Korabi zhyt në krizë Erzenin, Burelli falenderon portierin e Pogradecit. Mes rreshjeve të dëndura të shiut, tensionit të lartë kartonve të verdh e një të kuqi për trajnerin Mik, si dhe luftës ashpër sportive, Lushnja fiton minimalisht dhe merë 3 pikë të arta kundra Polonisë. Ky sukses i lushnjarëve në derbi erdhi në javën e 4 të kampionatit në stadiumin Loni Papuçiu. Në ndërkohë takimet e tjera të kategorisë së parë për javën e 4, Erzeni Korabi 0-2, Burrelli Pogradeci 2-1. Ditën e sotme do të luhen dy takime të tjera, Besa Kastrioti në orën 16, Vlora Valbona por në të njëjtën orë dhe Kuksi Flamurtari që do të luhet ditën e nesërme. Legionarët Uzuni gjen golin, Manaj shënon dhe dëmtohet. Titujt nga bota, Serie A, Milan i rikthehet me poker, ndalet Interi. Barazimi, Smaili blokon Juven, fut në xhep Vlahovicin. Angli City perfekt me Haaland, Arsenali cinik në derbi. Spanjë, Reali 3 pik me polemika, Barça dhuron spektakël. Titulli i fundit vjen nga Gjermania. Kane triplet dhe rekord. Bayerni nuk ka mëshirë. Këto ishin titujt kryesor të gazetës më të madhe sportive në vend, Panorama Sport e gjeni në çdo pikë shitje të gazetave në Shqipëri. Në ndërkohë ne do t'i rikthehemi tani edhe një herë titujve kryesor të gazetës Panorama. Lejet e legalizimit zbardhet lista e re pronarët në 11 qytete. Hipotekimi, Agjencia Shtetërore e Kadastrës ka përfunduar procedurat e pajisjes me leje për 570 familje në 11 qytetet vendit, në Tiranë, në Kamës, Vorë, Berat, Durrës, Elbasan, Fier, Kuçovë, Korçë, Kruj, Lushnje dhe Pogradec. Gazeta Panorama boton të plot listën e përfituesve të cilët duhet të nisin procedurat për t'u pajisur me certifikatën e pronësisë. Kadastra fton ata që gjejnë emrin aty të tërheqin pranë zyrave rajonale përkatëse faturën e taksave që duhen paguar. Listën e re me pronarët në 11 qytete e gjeni në faqet 10 dhe 11 gazetës Panorama ditës sotme.
Në ndërkohë, kur artikull ndryshon procesi i dhënjes së hapësirave të plazhit të Rama, lejet do t'i marrin vetëm hotelet, jo beach baret e restorantet. Lirimi i hapësirave për plazhet publike, çfarë parashikon reforma për turizmin? Bashkitë shezlone me çmim tavan. Faqen 5 gjeni materialin e plot, propozimin e kryeministrit Rama për vitin e ardhshëm ndarjen e hapësirave publike në plazhe. Afera Partizani në akuzë me dhëndrin Berisha, vendi diktature bandave. Intervista pediatria, mënyrat efikase për të rritur imunitetin të të vegjlit. Uzurpimi për vjetori konferences së Pezës dhe rishikimi i historisë. Nga Romeo Gurakuqin, faqet 14 dhe 15. Misioni top sekret dhe ushtaraku Gjerman që shpëtoj e brejnët në Shqipëri, ngjarja në vitin 1944, humanizmi mbi muret ideologjike, shkruan Filip Guraziu në faqen 17. Hapësira opinion shëmtia nga Ben Andoni, Edison Ypi, shkruan Dhëndër Budalla. Opinioni fundit vjen nga Besim Mulaj, po në faqen 16, sfidat e politikës së jashtme europiane. Këto ishin titujt kryesor gazetës Panorama për ditën e sotme. E gjeni në çdo pikëshitje të gazetave në vend, në ndërkohë ne do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare.